Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në News Hour. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do të jemi në vim. Forca e posaçme operacionale e policisë ka përdorur një linjë të paautorizuar interneti. Prokuroria ka nisur hetimet për këtë rast pas kallëzimit të bërë nga agjencia e mbikëqyrjes policore. Linja klandestine e internetit në godinën e operacionales dyshohet të jetë instaluar prej një viti dhe mund të jetë përdorur për transferim të dhënash pa lëngjurë. Agjencia e mbikëqyrjes policore ka kallëzuar në prokurori forcën e posaçme operacionale, pasi është zbuluar se në këtë strukturë është përdorur një linjë e paautorizuar interneti. Kallëzimi është bërë një muaj më parë dhe organi akuzës i ka nisur hetimet për dy vepra penale, shpërdorim detyre dhe përdorim i linjave të paautorizuara. Burime nga prokuroria thanë për ABC News se kallëzimi është bërë për një lidhje internetit të paligjshme, që është zbuluar në godinën e strukturës së forcave operacionale. Kjo linjë dyshohet se ishte e pa deklaruar tek drejtuesit më të lartë të policisë së shtetit dhe është përdorur për të mos lënë gjurmë në IP-n në momentin që një agent kryen veprime prej saj. Të njëjtat burime sqaruan se përdorimi i kësaj linje të paautorizuar interneti u ka ngritur atyre dyshime të forta se mund të jetë përdorur për transferim të dhënash. Nga veprimet e para hetimore dyshohet se linja ka qenë instaluar në godinën qendrore të forcave operacionale prej më shumë se një viti. Pak ditë më parë në prangat e policisë me urdhër të SPAK u vu edhe ish drejtori i forcave operacionale Oltian Bistri, i akuzuar për shpërdorim detyre dhe nxjerrje të sekreteve hetimore. Sipas SPAK, janë siguruar prova ku Bistri komunikonte me biznesmenin arrestuar Pëllum Gjoka dhe personazhe të tjerë të botës së krimit, të cilët i informonte për operacionet e policisë. Në këtë operacion u arrestua edhe prokurori i Kuksit Xhevahir Lita, si dhe antar të bandës së Bajrave në Shkodër, të akuzuar për një sër krimesh të rënda. Arestohen 5 persona gjatë një operacioni antidrog të policisë së Tiranës në lokalet e natës. Mbi 11.000 doza ekstazi janë sekuestruar. Droga sintetike vinte nga Kosova dhe shpërndaje në tregun e brendshëm të kryeqytetit. Tre nga të arestuarit janë nga Shqipëria dhe dy nga Kosova. ABC mëson se një prej tyre është antar i asamblesë komunale të Prishtinës nga vetvendosja. Një mega operacioni zhvilluar nga sektori antidrogës në policinë e Tiranës çoi në pranga 5 persona, dy prej të cilave shtetas nga Kosova, si dhe sekuestroi 11.300 doza ekstazi. Të arrestuar janë Mithat Ramadani, 30 vjeç, dhe Besnik Mujeci, 40 vjeç, të dy banues në Prishtinë, si dhe tre shqiptarët, Kalem Picari, 24 vjeç, Ambra Miftari, 28 vjeçe, dhe Daniel Avdia, 26 vjeç. Mësojt se i arrestuari Besnik Mujeci është antar i asamblesë komunale të Prishtinës nga vetvendosje. Në këtë foto, 40 vjeçari Mujeci shfaqet në krah të kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti. Por teksa ministri i brendshëm Xhelal Zveçla është zotuar të luftoj trafikun e drogës, a i shfaqet në këtë foto, i qeshur krah të arrestuarit Besnik Mujeci. Si pas policisë, droga sintetike vinte nga Kosova dhe shpërndahej në vendin tonë në zona bregdetare dhe në lokalet e natës në ish blok në kryeqytet. Dozat ekstazi ishin të mbështjella me logon e Louis Vuitton. Detajet e operacionit i dha në një konferencë për mediat drejtori i policisë së Tiranës Tonim Vocaj. Nga hetimet ka rezultuar se këta shtetas, duke shfrytzuar fluksin e sezonit turistik, i kalonin ndërgjesat nëpërmjet linjave të autobusëve Prishtinë-Tiranë. Pasi dërgesat arrinin në Tiranë, transportoheshin me autoveturat marra me qera edhe në Tiranë dhe në qytetet tjera, kryesisht në bregdetin e Shqipërisë dhe vendet e shkëmbimit caktoheshin në vende publike me shumë lëvizje dhe fluks njerëzish. Për arritjen e marrëveshjeve me shpërndarësit e drogave sintetike në Shqipëri, trafikantët kërkonin pagesa para dhënje ose lënjen e automjeteve si garanci. Voca e sqaroi se mungesa e kontrollit në morim për automjetet që hyn nga Kosova për gjatë sezonit veror ka mundësuar trafikimin e drogës për mes linjave të autobusve. Pika jone kufirit me Kosovën Morina ka një fluks të jash zakonshëm të lëvizjes së automjeteve veçanarisht gjatë sezonit turistik, dhe është pothuajse e pamundur fizikisht që strukturat policore të kontrollojnë çdo mjet
përveç rasteve kur ato kanë informacion. Rasti konkret, ne kemi padur informacionet sigurta për këtë dërgesë. Hetimet për këtë grup ka nisur rreth një vit më parë. Pesta arrestuarit u ndalua në zonën e Myslymshyrit, bashkë me dozat e lëndës narkotike. Mësohet se një dozë shite nga 30 deri në 50 euro, dhe nëse ajo do të hidhej e gjitha në treg, do të kapte vlerën e rreth 500.000 eurove. Në muajin janar në Tiranë, si pjesë e këtij grupi, janë arrestuar edhe 3 persona të tjerë dhe një u shpall në kërkim, duke ju sekuestruar në atë kohë 1.007 doza ekstazi. Ka dhe një deklarat për mediat sa po përfundoi një zyrtar i PDK-s në Kosovë, pikërisht të lidhur me çështjen e anoncuar pak më sipër ku ABC News ka mësuar faktin se një prej të arrestuarve është pjesë e asamblesë komunale të Prishtinës vendosur nga vetvendosja. Vjoj me të tjera zhvillime, Edi Rama thot se ka mbetur pa fjalë nga deklaratat e kryebashkiakëve grek gjatë protestës në Himar. Kryeministri shqiptar shprehet se është e patolerueshme që të zgjedhurit e një shteti demokratik organizojnë protest në një shtet tjetër demokratik kundër autoriteteve të këtij vendi. Rama u kërkoi zyrtarëve grek të binden ligjit, ndërsa Fredi Peleri është përballë drejtësisë si çdo shtetas tjetër i Shqipërisë. Një protest që e ka lënë pa fjalë, por gjithashtu që shkaktoi reagimin e parë të kryeministrit Rama për Beleri në burg dhe kërkesat e politikanëve grek për ta liruar atë nga qelia e paraburgimit. Kjo është një nga ato situata tipike ku shpreja jam pa fjal, është e para që të vjen dërmënd dhe do të doje të ndaleshe me aq, por kjo është edhe një nga ato situata tipike kur në Balkan merrjet ajo shpreja, digjet i organi për një plesht, prandaj edhe duhet folur e bërë çmos që ky të mos jetë kurse si rasti. Pa kor pas asaj proteste në qendër të Himarës, ku të pranishëm ishin dhe politikan grek, që mbajtën fjalime, Rama thot. Në memorien time nuk ka një rast tjetër kur të zgjedhurit e një shteti demokratik organizojnë protest në një shtet tjetër demokratik kundër autoriteteve të këtij shteti. Reagimi gjatë i vendosur në murin e Ramës në Facebook nis me një thirrje shkruar në të dyja gjuhët, por që troket vetëm në dyert e shtetit fqinj. Vallë komësia greke i jep qytetarit shqiptar të akuzuar nga spaku dhe mbajtur në paraburgim nga gjykatat e vendit një status të ndryshëm nga 48 qytetarë të tjerë shqiptar me komësi shqiptare, ndër të cilët edhe disa kryebashkiak të partisë sime. Protesta pas të cilës Rama thotë se qëndrojnë politikanë grek ishte një shfaqje surreale dhe pashoqe në historinë e Evropës, thot ai. Nga do që rotullohem për të futur në këpucët e tjetrit, unë nuk gjej dot një rrugë që më nxjerr në shtegun e justifikimit të kësaj qasjeje, ndaj një çështjeje të drejtësisë dhe nuk e kuptoj dot se si mund të zgjidhet ky hall i çuditshëm i fqinjve dhe miqve tan, përveç se duke lënë drejtësinë të bëje patrazuar punën e saj. Kjo situatë e ndërhyrjes së zyrtarëve grek shton Rama po krijon një shqetësim. Kjo pasi sipas tij mund të rindes flamën e nacionalizmit tek grupet ekstreme, që ai thot se mezi po i presin këto raste me bidon benzinë në dorë. U trumbetua si një protest masive, por në Himar në mbështetje të Fredi Belerit u mblodhën pak pjesëmarrës. Mungesën e numrave dhe të entuziazmit, organizatorët u përpoqën ta kompensonin me kërcënime. Ndërsa kryebashkiakët grek të Selanikut dhe Athinës bën deklarata nacionaliste dhe lidhën çështjen e Belerit me integrimin e Shqipërisë në BE. Mitingu në mbështetje të Fredi Belerit zgjati rreth një orë. Pjesëmarrësit, pasi dëgjuan mesazhet e dhëna, u shpërndan. Pjesëmarrja në protestën ku kërkoi lirimi Fredi Belerit nuk ju ofrua retorikës që i parapriu. Pjesëmarrja nga poshtë ndryshonte nga ajo nga sipër, dhe mungesën e numrave dhe entuziazmit, organizatorët u përpoqën ta kompensonin me kërcënime. Po i them Edi Ramës se nuk e di se me kë është ngatruar. Është ngatruar me Himarën. Me atë Himar që nuk u gjunjëzua as në kohën e perandorisë otomane. Me atë Himar e cila ruante marrëdhënie dhe letërkëmbime diplomatike me Venedikun dhe forcat e tjera të fuqishme të atyre kohëve. Dhe aq më tepër t'i kujtoj ajo Himar e cila
i dha humbjen e parë në vitin 1945 regjimit komunist. Sali Berisha me Ilir Metën nuk ishin të pranishëm në protest, por në miting për ta ishin politikanë të dorës së tretë. Në protest mungoi Partia Demokratike. Nga ata që ishin në turm, më shumë protestuesit i egzaltoi kryebashkiaku i Selanikut, i cili bëri deklarata nacionaliste. Këto troje janë të mbushura me dashuri për helenizim. Duhet ta mësojnë dhe din të gjithë se i mara lind Luan. Si që ka ndodhur kohët e fundit, edhe kryebashkiaku i Athinës Kostas Bakojani se lidhi çështjen e Belerit me integrimin e Shqipërisë. Ai tha se Shqipëria nuk duhet pengoj veten e saj në ecjen përpara drejt Bashkimit Evropian me ngjarje të tilla. Fredi Belerit, organizatorët i kishin marrë një mesazh zanor nga qelia ku ai shprehte besimin se drejtësia do të fitojë. Dhe pas mitingut, Himara ju rikthye normalitetit. Nga zemra e dëshëruar e helenizmit, ajo ju rikthye turistëve vendas dhe të huaj si perla e turizmit. Kuptohet të Shqipërisë. Nga Himara për ABC News Arlin Disa. Një 26 vjeçar u vran prom në Bulqis pas një konflikti me një të ri tjetër. Autori krimit u fu në pranga pa korë pas ngjarjes. Përleshja mes dy të rinjve mbrëmjen e të hënës përfundoi me një viktim në Bulqis. Dritan Manjani, 26 vjeç, u qëllua për vdekje me thik nga 30 vjeçari Dorian Dema. Ngjarja ndodhi në fshatin Homesh. Sipas banorve, konflikti mes të rinjve nisi në një lokal, pas sherrit që mendohet të ketë qenë për motive të dobta. 26 vjeçari shkoi në shtëpi, por autori e ndoqi, duke i kërkuar të dalë nga banesa. Pasi doli te dera, autori ka qelluar disa herë me thik. Ne kishim nga një kafe, edhe të pi kafen, pastaj ne unë u largova, ai viktima ishte aty me ato. U bashku viktima me ato? Jo, nuk u bashku, ai në veçantë, po nuk e di, ma të qesë di, ma janë kanë pas shere dhe janë munu të ndajnë, në këshu, kanë nëthë konflikti. Kanë arë nërën 9:30, këshu, ka qënë të hangër bukë ki viktima, ka dalë jashtë i kanë raboris edhe aty e kanë shere, jo me kacravici së tonë, po me thikë. Në fshat, i riu që mbeti viktime sherit, njëhet si djali qetë dhe jo konfliktual. Nuk dim zha për to, zdim asë se si ka ardhë, asë qish ka ardhë, zdim asë një sajnë për to. Është shumë gjali më. Kjo ka qenë rasti, nuk dim gjë. Familjarët e viktimës e transportuan me urgjencë për në spital, por 26 vjeçari nuk mundi t'u mbijetoj plagëve të mëra. Pa kur pas krimit, policia bëri të mundur arrestimin e autorit të dyshuar, 30 vjeçarit Dorian Dema. Një 23 vjeçar u arrestua mesditën e sotme nga policia e Sarandës, dyshohet se i riu nga Delfina ka qelluar me armë nga brenda, ndërsa ishte duke udhëtuar me një automjet tip BMW. Në njoftimin e policisë, thuhet se Claudio Cendro ka qelluar aksidentalisht pa pasur ndonjë objektiv. Për të lënduar nuk raportohet. I riu, pasi ka shkrepur në mënyrë të pavullnetshme armën, është larguar nga vendngjarja, por është arrestuar pak minuta më vonë nga policia. Vjen kontrolli i zonës për gjetjen e armës së zjarrit që e hodhi pasi u largua me vrap. Rezulton se Cendro është person me precedent penal. 23 vjeçari ka pak kohë që ka dalë nga burgu ku vuante dënimin prej vitit 2021 për vjedhje me dhunë. Juftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Këtë verë në Vlorë po hynë më shumë turistë se vitin e kaluar. Rreth 15% më shumë vizitor kanë mbritur përmes portit të Vlorës përgjatë korrikut, edhe gushti parashikohet të mbyllet në këtë trend. Vlora këtë verë ka qenë zgjedhje e shumë të huajve, veçanërisht italianëve. Nga 1600 persona që mbritën në port mëngjesin e të hënës, 1500 ishin me pasaport italiane. Shqipëria me gjithë çfarë ofron, bukuritë natyrore dhe mikpritjen e njerëzve, i ka befasuar.
thonë se do ta vizitojnë sërish me miqet e afërm. Jam nga Italia, ishim më parë në Sarant, në Ksamil. Ishin vendet të bukura, vende që nuk kanë më pak bukuri se vendet e tjera, si Mykonos për shembull. Sigurisht që do rikthehem, më ka pëlqyer çdo gjë, që nga struktura e qyteteve, e drejtë e pasërtia e detit, po ashtu dhe shërbimet në restorante e bare janë cilësore. Saranda dhe Vlora më kanë pëlqyer shumë. Kam ardhur për pushime, deti është mahnitës dhe pa dyshim që do të vi prap. Përveç turistëve nga Italia, në Vlorë nuk mungojnë as vizitorët nga Polonia apo Ukraina. Jam nga Polonia, vi për herë të parë në Shqipëri. Ishim në Durrës, që ndruam 3 ditë dhe ishte qyteti i bukur. Këtu në Vlorë sa po erdhëm dhe do të shkojmë në plazh. Jam nga Ukraina, hera ime e parë këtu. Njerëzit janë të këndshëm. Shefi për punimit të trageteve thot se në të dyja javët e para të gushtit, për me sportit të qytetit kanë hyrë rreth 28.000 persona. Po da krasoj me vitin e kaluar, ose po themi me lëvizjet e gushtit, ne planifikoni hyrje dalje në gusht rreth 28.000, ndërsa deri në këto momente kanë hyrë dhe dalë së bashku rreth 38.000. Për gjatë korikut, numri udhëtarve që mbritën në port ishte 15% më i lartë, krahasuar me vitin e shkuar. Edhe gushti pritet të ketë të njëjtën ecuri. Edhe përmes sportit të Sarandës po hyn një numër i madh udhëtarësh këtë verë më shumë se vitet e shkuara. Janë shqiptar, por edhe të huaj që vinë nga Greqia në vendin tonë, po ashtu është rritur edhe numri i kroçerave dhe jahteve që ankorohen në Sarandë. Gjysma e parë e muajit gusht ka shënuar fluks të lartë udhëtarësh në portin e Sarandës, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Mesatarisht, brenda një dite në port janë regjistruar 4500 pasagjerë. Kemi një trafishim të përpunimit pasagjerëve në krahasim me 2019 dhe 2022, harim deri te 164.3% rritja për 2023, deri tani, deri në momentin që flasim. Për të përballuar fluksin e madh të pasagjerëve, aktualisht Sarand-Korfus po operohet me 20 linja udhëtimi në ditë. Linjat ditore janë shtuar, janë 20 linja në ditë, të cilat operojnë nga ora 6:30 deri vonë orët e vona të natës në orën 12 apo në 2 me çarterat, të cilët vinë nga Korfuzi për shkak të aerodromit Korfuzit, i cili i sjell turistë në vendeve nordike. Përveç turistëve, është rritur dhe numri kroçereve dhe jahteve që ankorohen në Sarandë. Kemi një rritje të konsiderueshme të jahteve në këtë periudhë, të cilat jo vetëm marrin serviset e tyre dhe bëjnë pjesën e logjistikës, por qëndrojnë dhe 2 dhe 3 ditë dhe ndenë një javë, shëtisin në për qytetin e Sarandës, vizitojnë në qytetin e Gjirokastrës, Kutrindit. Në gjysmën e parë të vitit 2023, numri pasagjerëve të përpunuar në portin e Sarandës është 327.977. Në fjerë këto ditë ka një trafik të rënduar automjetësh, në qarkullim ka një numër më të lartë mjetësh edhe për shkak të ardhjes së mira emigrantëve dhe turistëve. Policia rrugore në këtë qark ka shtuar ekipet për kontrollin e trafikut dhe lehtësimin e qarkullimit të mjeteve. Prej fillimit të gushtit, trafiku në rrugët e qytetit të Fierit ka ardhur duke u rënduar. Kjo është periudha kur shënohet edhe piku i qarkullimit rrugor që vazhdon deri në fund të muajit. Akset ku ka më tepër lëvizje janë ato Fier Patos, Fier Seman dhe Fier Qaf Koshovic. Kryesisht dy janë pikat më të që ngarkohen më shumë, është pushimi i shoferit dhe turizmi i Vajkanit. Aty kemi në çdo kohë organizuar dhe shërbim suplementar në orë të zgjatura, domethënë në kryesisht në piket, në pikun e trafikut më të shtuar. Shefi qarkullimit rrugor në Fier Altin Dervishi thotë se punonjësit e policisë janë angazhuar edhe jashtë orarit me qëllim monitorimin e trafikut dhe lehtësimin e lëvizjes. Kemi marrë gjithë masat me shërbime dhe të përforcuara, edhe jashtë orarit me shërbime suplimentar. Kemi hartuar plane masash në kuadër të kontrollit të shkelive burimit aksidenti, siç janë paragalimet e gabuara, shpejtësitë e normave të lejuara, pozicionimin karaxhat. Kemi marrë masa dhe me kontrollet shtuara gjatë natës, për kryesisht për përdorimin e pijeve alkolike. Dervishi nënvizon se në këtë periudhë probleme ka edhe në rrugët rurale, ku janë shënuar edhe aksidente fatale.
Problemi veçantë dhe shqetësues për ne është në zonat rurale, përdorimi i motomjeteve dhe mjeteve ujësore nga qytetarë të papajisur me leje drejtimi. Fieri është nyja lidhëse mes autostradave kryesore të vendit, ndaj edhe qarkullimi automjeteve rëndohet në periudhën e verës. Pensionistët, invalidët dhe personat me ndihmë ekonomike do të përjashtohen nga taksa e banesës. Ndryshimet e reja ligjore parashikojnë kategori që nuk do të paguajnë këtë taksë. Ndërsa për kategoritë tjera, taksa do të përllogaritet mbi bazën e çmimeve të rritura të referencës që i afrohen çmimeve të tregut për pasuritë e paluajtshme. Pensionistët, personat me ndihmë ekonomike si dhe invalidët do të përjashtohen nga taksa e pasurisë së paluajtshme. Lavdërim Cejtaj, kreu i drejtorisë së përgjithshme të taksës dhe pasurisë në Ministrinë e Financave, shpjegon draftin i cili tashmë është hedhur në konsultim dhe kush përfiton. Kemi përjashtuar pensionistët, kemi përjashtuar invalidët, kemi përjashtuar të gjithë ata që marrin ndihmë ekonomike, kemi përjashtuar nga kjo taks disa biznese hotelet të cilët kanë emër brande turistike, kemi përjashtuar parcelat bujqësore të cilat për 5 vitet e parë nuk do të tatohen. Qytetarët e biznese do të paguajnë taksën e pasurive të paluajtshme, duke ju përafruar çmimin të tregut, por taksa do të aplikohet si pas kategorive. Për banesat, parashikohet që të aplikohet një taksë që varion nga 0.1% deri në 0.2% të vlerës. Për banesat është parashikuar, ende jemi në diskutim, por propozimi është që të jemi në masën 0.1 deri në 0.2 dhe për parcelat të jemi në masën parcelat që janë për funksion tregtar 0.15 deri në 0.3 dhe për parcelat që janë pronë bujqësore të jenë në njësinë 0.1-0.3. Taksa e pronës për apartamentin e dytë parashikohet që të jetë deri në 2 fish më e lartë, ndërsa për banesën e parë parashikohet një zbritje deri në 50% të vlerës, por në çdo rast jo më shumë se pragu maksimal i zbritjes. Për banesën e parë të gjithë qytetarët të kenë një bonus zbritje deri në masën 50% të vlerës së taksueshme të pasurisë, por jo më shumë se rasti konkret i Tiranës 4500, i kemi të ndarë kategoritë si pas rrethëve, pra grupi dytë që është Vlora, Shkodra, Lezhë, Korça, është deri në 3 milion, grupi tretë është 1.5 milion dhe grupi katërt është 750.000 lek. Pra, Tirana e ka 4.5 milion lek. Këto ndryshime parashikohen të hyjnë në fuqi në vitin 2026. Presidenti Bajram Bega i kalon në heshtje dy ligjet e shumë diskutuara, ato për kanabisin mjekësor dhe studentën e mjekësisë. Mbrëmjen e së hënës ishte afati fundit, kur presidenti do të dekreton të dy ligjet që u miratuan të seancën e fundit në parlament më 20 korrik. Ai ka vendosur të mos vendos firmën në dekret, por t'i kaloj ato në heshtje një formë kjo që nuk pengon hyrjen e tyre në fuqi. Ligji për studentët prek vetëm ata të mjekësisë, duke i detyruar ata të shërbejnë deri në 5 vite në shërbimin spitalor vend, dhe më pas të marrin diplomën e studimeve. Kjo mas u morë nga qeveria me synimin e ndalimit të largimit të bluzave të bardha nga vendi ynë. Sonte përfundon afati edhe për dekretimin apo jo të ligjit për Akademinë e Shkencave. Shkojmë në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak në News Hour. Do të njemi me të tjera zhvillime, rreth 100 punonjës të policisë së Kosovës kanë protestuar duke kërkuar rritje të pagave dhe kushte më të mira të punës. Aktualisht uniformat blu në Kosovë paguhen nga 210 në 1500 euro, që është paga më e lartë e drejtorit të përgjithshëm. Policia Kosovës po proteston, konkretisht flota operative dhe punturët e departamentit mbështetës operativ, po shprejnë pa kënaqësinë e tyre në lidhje me pagat e ofruara nga qeveria, përkatësisht për mos rregullimin e vlerës së koeficientit si pas pozitave të tyre. Këshilltari sindikatës së policisë së Kosovës, Imer Zeqiri, theksoj se kjo protest do të ndikoj në punën e policisë si pas të cilit nuk mund të funksionojnë pa këto dy grupe. Protestës i janë bashkuar 100 punonjës të uniformave blu.
Zëqiri tha se Ministria e Punëve të Brendshme ka 3 muaj, ku ka premtuar se do të rregulloj vlerën e koeficientit për të njëjtit punëtor, por që, siç tha ai, ende nuk ka asgjë në këtë drejtim. Ai shtoi se me ligjin e punës, zyrtarët policor nuk kanë të drejtë të hynë në grevë. Edhe pse qeveria e Kosovës tha se përmes ligjit të ri për pagat në sektorin publik, rriti pagat e oficerëve, nga policia e Kosovës pretendojnë se me këtë ligj, jo vetëm që nuk e arritur, por për disa pjestar, madje, parashihet edhe ullja e pagave. Më një shkurt, qeveria njoftoi se vlera e koeficientit të pagave do të jetë 105 euro, teksa nivelet janë të ndara nga 2 deri në 18. Policia e Kosovës numëron një staf prej afër 10.000 personash, koeficientin më të lartë e ka drejtori i përgjithshëm, me koeficient që konvertohet në rreth 1.500 euro, kurse më të ultin e kanë katedët policor 2, që konvertohet me 210 euro. Unë jam Arlin Disa, live nga Gaziantep në Turqi. Ky është ABC News. Donald Trump paditet për herë të katërt. Akuza e re për të dhe 18 bashkëpunëtor ka të bëjë me përpjekjet për të ndryshuar rezultatin e zgjedhjeve të vitit 2020 në shtetin e Georgias. Ish presidenti mohon akuzat dhe i quan gjueti shtrigash ndaj tij. Donald Trump dhe 18 aleat janë paditur për përpjekjet për të përmbysur humbjen e tij në zgjedhjet presidenciale të vitit 2020 në Georgia, shtet kyç që vulosi fitoren e rivalit demokrat Joe Biden. Çështja penale e shpallur të hënën është e katërta e ngritur kundër ish-presidentit Trump dhe e dyta gjatë këtij muaji. Nisja e hetimit për të mori shkas nga një telefonat e zbuluar, në të cilën ish-presidenti i kërkoi zyrtarit më të lartë zgjedhor në Georgia të gjente 11.780 vota. Akt akuza detajon 10 akte nga Trump dhe aleatët e tij për të zhbërë humbjen e tij në shtetin e Georgjas dhe pretendon se ai u përpoq të prishte rezultatet e votimit. Në dokumentin prej 97 faqesh renditen 41 akuza, 13 nga të cilat rëndojnë mbi ish-presidentin Trump. Mes të pandehurve të tjerë për këtë rast janë ish shefi i stafit të shtëpisë bardh, Mark Meadows, avokati personali Trump, Rudy Giuliani dhe një zyrtar i Departamentit të Drejtësisë të administratës Trump, Jeffrey Clark. Dokumenti i akt akuzës përshkruan ish presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ish shefin e stafit të shtëpisë së bardh, avokatët e Trumpit dhe ish kryebashkiakun e New Yorkut si antar të një organizate kriminale që vepronte në Georgia dhe shtete të tjera amerikane. Por Trumpi ka mohuar të gjitha akuzat. Stafi i tij tha në komentin e emër të ish presidentit se Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin bërë një diktaturë marksiste botës së tretë. Trumpi etiketoi akuzat si një gjueti shtrigash, ndërsa avokatët e tij e përshkruan situatën si tronditëse dhe absurde. Prokurori njoftoi se po u jepte të pandehurve mundësinë që të dorëzohen vullnetarisht deri mesditën e së premtes së 25 gushtit dhe se planifikon të gjykojë së bashku të 19 të akuzuarit. Akt akuza e re për Donald Trump vjen vetëm 2 javë pasi prokurori posaçëm i Departamentit të Drejtësisë e akuzoi atë për një komplot të gjerë për të përmbysur zgjedhjet presidenciale, si dhe trazirat e 6 janarit të 2021-shit në Kapitol. Numri i viktimave në Havaj është rritur me 99 persona. Kërkimet nëngërmada të djegura nga zjarret vazhdojnë në Maui, ndërsa zona i ngjan një shkret të tyre të mbuluar nga hiri. Këto janë pamjet katastrofike që lanë pas zjarret në ishullin e Hawajit. Ekipet e shpëtimit janë ende duke punuar në mënyrë intensive në përshtëpi dhe automjetet e djegura, teksa kanë paralajmëruar se mund të gjejnë 10 deri në 20 viktima në ditë. Numri i vdekjeve të shkaktuara nga zjarret në Maui është rritur në 99, një shifër që më shumë mundësi do të rritet derisa ekipet e kërkimit vazhdojnë planet e tyre operacionale në lagjet ku flakët po shpërndahen me një shpejtësi prej afro 2 km në minutë. Ky është zjarri më vdekjeprurës në SBA në më shumë se një shekull. Autoritetet vendase bëjnë me dije se mund të kalojnë më shumë se 10 ditë derisa të saktësojnë numrin përfundimtar të fataliteteve. Deri më tani, ekipet kanë përfunduar kërkimet në 125% të zonës të prekur nga zjarri, pothuajse i gjithë qyteti historik i Lahaina është shkatëruar nga zjarri.
Zyrtarët thanë se 20 qenë të trajnuar për të kërkuar kufoma ishin vendosur në ishull nga Agjencia Federale e Menaxhimit të Emergjencave. Tre bulgar u arrestuan në Britani në ndyshimet për spionazh. Ata jetonin prej vitesh në Britani dhe dyshohet se punonin për Rusin. Këta janë tre shtetas bulgar që u arrestuan në Britaninë e Madhe në ndyshimin që kanë spionuar për Rusin. Orlin Rusev, 25 vjeç, Bizer Zhambazov, 21 vjeç, dhe Katrin Ivanova, 31 vjeç, dyshohet se kanë punuar për shërbimet ruse të sigurisë, teksa posedonin dokumente false. Dokumentet përfshin pasaporta, karta identiteti dhe dokumente të tjera për Mbretërinë e Bashkuar, Bullgari, Francë, Itali, Spanjë, Kroaci, Sloveni, Greqi dhe Republikën Çeke. Ata jetonin prej vitesh në Mbretërinë e Bashkuar duke punuar në punë të ndryshme dhe duke jetuar te prona periferike. Tre të panderi do të dalin në gjyq në Londër në janar. Ata ende nuk i kanë pranuar akuzat. Rusev rezulton se ka pas biznese në Rusi. Ai u transferua në Britaninë e Madhe në 2009 dhe kaloi 3 vjet duke punuar si një teknik në shërbimet financiare. Ai më vonë zotëronte një biznes të inteligjencës së sinjaleve që përfshin përgjimin e komunikimeve ose sinjaleve elektronike. Zhambazov dhe Ivanova raportojnë se ishin çift. Dyshja të cilët u transferuan në Mbretërinë e Bashkuar rreth një dekadë më parë, drejtuan një organizatë komunitare që ofronte shërbime për bulgarët, duke përfshirë njëjën e tyre me kulturën dhe normat e shoqërisë britanike. Prezidenti i Kroacisë akuzon autoritetet greke për keq trajtim të tifozëve të Dinamos së Zagrebit të arrestuar pas vrasjes së një tifozi grek të AEK disa ditë më parë në Greqi. Mediat e vendit fshin kanë publikuar dhe pamje të tjera nga vrasja e 29-vjeçarit. Vrasja e tifozit grek Mihalis Katsuris nga huliganët kroat vijon të jetë një ndër çështjet më të nxehta në vendin fshin. Teksa deklaratat provokuese kanë përshkallëzuar më tej tensionet mes dy vendeve. Presidenti kroat Zoran Milanović ka folur në lidhje me kushtet e paraburgimit të 101 huliganëve kroat, të cilët po mbahen për përfshirjen e tyre në vrasjen e 29-vjeçarit. Presidenti kroat akuzoi autoritetet greke se po i trajtojnë tifozët e Dinamo Zagrebit sikur të ishin në robër lufte. Ligji nuk respektohet. Ata i trajtojnë këta njerëz si robër lufte. Po të isha kryeministër do të mendoja se çfarë mund të bëja. Nuk është e thjeshtë. Duket si ligji luftës. Ata trajtohen si një njësi e robëruar, theksoi Milanović. Sipas tij, ky qëndrim nuk ka të bëjë fare me ligjin, demokracinë dhe respektimin e të drejtave të njerëzit. U shpërnda në përburgje për të rrahur e përdhunuar, është shprehur më tej presidenti kroat. Ndërkohë, mediat greke kanë publikuar pamje të reja nga vrasja mesike e tifozit të AEK. Për leshja mes tifozve të AEK dhe Dinamos së Zagrebit, referuar planeve të publikuara kanë zgjatur afro 15 minuta, 29-vjeçari duket që vrapon në përturm dhe dikush e ndjek dhe e godet me shkop nga pas, pak minuta më vonë shfaqet një kamer tjetër e sigurisë, duke parë dorën e tij të majt ku ai ishte goditur me thikë. Pavarësisht traumës, ai vazhdon të vrapoj, disa kalimtare ndimojnë ato të ulet në një karrige, por plaga ishte fatale, ai ndërron jetë para se të mbërri ambulanca. Ishte gjithçka për News Hour, që ndroni në ABC, vjen Balkan Update me Linda Karadaku, ndërkohë klikoni në abcnews.al për të informuar në kohë reale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkë ju le takim nesër në orën 13 në Tirana Live.